Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni listi përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Pini që do ditë që umë është me mjallë dhe nuk do të vuani nga këto probleme shëndetësore. Mjallë ti bënë qudira, që umë shtië shumë i mirë për shëndetin gjithashtu. Të dyja së bashku janë një vetëm një kombinimi shishëm por edhe një shurup i fort për shëndetin e njërjut. Mjalti përdore gjerstisht, sepse është antioksidant, antibakterial dhe antiinflamator. Qomështin nga anë tjetër i anëthurur lavde për vitaminat dhe mineralet që ka në përmbajtje. Kur dy gjërat të mira bashkohen, rezultati nuk ka se si të mosjet unik. Cilat janë vlerat e qomështit me mjalt. Kujdesi për lëkurën, qumsht dhe mjalti kanë vlera pastruese dhe luftojnë mikrobet, por kur bashkojnë këto vlera shumë fishohen. Shumë prej pastruesve të lëkurës kanë në përmbajtjen e tyre si mjalt, ashtu edhe qumësht, të dyja japin lëkurës një shkëlqim të shëndechëm. Banjat me mjalt dhe qumësht janë të rekomandueshme në të gjitha qëndrat estetike, Më luksoze në bot Tretja, prej kohësh, mjalti është pranuar si një burimi pasur probiotikësh element që stimulojnë në rritjen dhe zhvillimin e probiotikëve të cilët janë bakteret të shëndechme që rritën në zorë dhe në sistemin tretës Probiotikët stimulojnë bifidobakteret, një loj probiotiku që gjendet të këqumështi Karbohidratet dhe oligosakaridet të këqumështi promovojnë funksionimin e shëndechëm të këtyre baktereve të shëndechme që mbajnë traktin gastrointestinal në form të shkëlqyër. Kur nivelli baktereve në sistemin tretës është i kulibruar, atëherë trupin nuk vuan nga njësër së mundjesh apo diagnozash, si që janë konstipacioni, fryërjet e të tjerë. Qëndru e shmëria, një got me qumë është dhe mjalt në mëngjes për mjërson në rezistencën e njëriut. Qomështi ka proteina, mjalti ka karbohidratet e dura për një impuls efektiv të metabolizmit. Qomështi dhe mjalti janë shtysat më e fuqishme për gjdo të rritur, fëmi dhe të mëshuar. Shëndeti i kockave Studimet për mjaltin vazhdojnë akoma për ditat ditës, po bëhet e qartë se mjalti, ruan në rolin e transmituesit të përbërsve të shëndechëm nga ushqimi në trup. Veçanërisht mjalti ka të reguar që është i rëndësishëm për përqimin e kalciumit në organizëm. Kalciumi gjendet me shumit të këqumshti, ndaj nëse konsumoni qumësht me mjalt, jo vetëm që do t'i t'jibni trupin kalciumin e nevojshëm për shëndetin e kockave, por edhe mjetin më të mirë transportues që kalciumi të shkoj në destinacionin e dëshiruar. Nivellet e kënashme të kalciumit mund të parendalojnë osteoporozën dhe inflamacion në gjymëtyr të kësa plakemi. Pagjumësia gjumësia Mjalti dhe qumështi janë përdoru tradicionalisht si kura naturale kundër pa edhe nëse i konsumoni veçmas, janë shumë efektiv, por impakti i tyre shumë fishohet nëse ato shkryhen në uj. Mjalti është një nga ushime e ralla, të ëmbla që mbanë në fresë asin e insulinës që sekretohet në organizëm. Ky proces shoqërohet me qlirimin e triptofanit në tru. Ky i fundit transformohet në serotonin që për cilën e qëtësis Serotonina transformohet në melatonin që stimulon gjumin. Procesi kimik është pak nga të por thënë troqë pini qumësht me mjaltë nëse vuani nga pa gjumësia. Kundër plakjes, kombinimi i qumështi dhe mjaltit ka ndikim jo vetëm të këllëkura, por të ki gjithë trupi duke i dhënë ati vitalitet. Shumë qyteterime të lashta si grekët, romakët, egyptianët, dhe indianët pinin qumësht me mjalt dhe regullisht për të trajtuar rinin e tyre. Ja, përse ata e quanin këtë kombinim si eliksiri jetës, antioksidantët që shumë fishohen të këtë me mjalt luftojnë plakjen duke sulmuar radikale e lira që ndimojnë për keqë të korganet e trupit. Këtë radikale janë shkaktar kryesor për degradimin e lëkurës, rudhat dhe rënjën e elasticitetit të organit më të mathë të trupit, lukurën. Luftojnë bakteret Studimet kanë të reguar se qumshti me mjaltin kanë një ndikim më të fort kondër baktereve. Kur konsumohet së bashku se sandarazi, besohet gjithashtu se nëse pini qumër të ngrot me mjalt, nuk do të vuani më nga konstipacioni dhe që regullimet të tjera të zorëve. Ky lëngë magjik është i mirë për të luftuar çrregullimet të tjera respiratore, si viroza dhe kolla. Përfitimet që vijnë nga qumështi dhe mjalti janë aq të mëdha sa nuk do të mjaftonte një dietë të tër për t'i shpjeguar dhe lexuar. Në fakt ekziston një shprehje toka e qumështit dhe mjaltit që përshkruan një vënd të begat. Këto janë arsyet përse duhet të pini, gjumësh dhe mjalt pare se të flini gjumë. Mjalti për shkak të vetive të ti antibakteriale, antioksiduese dhe antikërpudhore, si dhe efektet e ti antiinflamatore që të suese, është përdoru për shekuish për problemet të ndryshme shëndetësore. Qumshti nga ana tjetër është vlerësuar për përmbajtin e ti minerale dhe vitaminave, përfshir vitaminat e treqme në indyrë, vitaminat B, vitaminën A, D, kalciumin, proteinat e tishta zore dhe acidin laktik. Mjalti dhe qumshti njën për këto përfitime dhe të tjera, kur konsumohen veçmas, por kur kombinohen së bashku vine dhe më më shumë përfitime shëndetsore. Përfitimet antibakteriale Ullumtime kanë treguar që mjalti dhe qumshti së bashku ka një efekt më të madhë kundër baktereve stafilokok, në krasi me rastet kur konsumohen veçmas. Gjithashtu besohet se mjalti i shtuar në qumër shtë ngrot, trajton kaps lëkun dhe qregullimet e zorëve. Gjithashtu kjo pjen dimon në zbutin e simptomave të ftohjes, që lidhen me aparatin e frimarjes, kunder plakjes, përdërimi qumë shti dhe mjaltit në lukur, nga dalson procesin e plakjes, ndërsa zbe rudhat në lukur, Mjalti dhe qumshti funksionojnë mrekullisht nga jashtë për të mbajtur lukurën tuaj të shëndechme. Karakteristikat e tyra antioksiduese veprojnë kunder radikaleve të lira në lukurë, të cilat zakonisht shkaktojnë njolla, rrude e të tirë. Përdoni sa më shumë maska me këto dy përbërës, shëndeti i kockave, ndërsa vazhdojnë studimet për mjaltin, Gjithmonë e më shumë vërtetohet se mjalti vepron si transportues dhe bartës i lëndëve ushqyese në të gjithë trupin tuaj. Kësi konsumimi e qumshti dhe mjaltit së bashku nuk do të japin trupit tuaj vetëm lëndët ushqyese të nevojshme, por gjithashtu do të maksimizohet për tithja ti në trup. Nivellet e durat të kalciumit mund të ndimojnë, në parendalimin e kushteve të tila si inflamacioni njëjave dhe osteoporoza. Në zid që ndru e shmërin, një gotë njalt dhe qumë është gjdo mëngjes, besohet se përmjërson që ndru e shmërin e një personi, qumështi përmban protein dërsa mjaltin nga anë atjetër, përmban karbohidratet e nevojshme për një stimul efektiv të metabolismit, Proteinat shtazore nga qumshti ndaj në aminoacidet bas nga enzimat dhe më pas të riformohen për të kryjuar proteinat të përdorshme për njërzit. Ndërsa materiali i tepërt në këtë transformim oksidohet më pas si energjie përdorshme. Proteinat janë një pjesë rëndësishme djetës sonë dhe mjaltin dimonë në stimulimin e metabolismit. Nëse do një të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyrë ato. Faleminderit që e pat video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.